Tom. Bravo, Kevin, ja dolëm. Bravo. Sa bukur që kishim një pianist këtu. Struga. Ari Lena, të shote për lotur. Të emocionoj apo jo? Kev, unë vetë nuk kam patur në njëherë mundësi të këndoj për babin. Ti ke kënduar për të dy ne, fakt. Ti meriton skenën, meriton shkëlqimin, meriton që të gjitha yjet paralele, të gjitha universet paralele, të mbliven dhe të funksionojnë, që do të bëjnë ty the next superstar. Ti e ylli i babit, po je dhe ylli. Faleminderit.